Mund të shkojmë në Indi, mund të shkojmë në Serbi, mund të shkojmë në Amerikë, mund të shkojmë në Kosovë, mund të shkojmë në Francë, në Gjermani, në Zvicër, Australi, në Austri, në gjithë vendet e botës mund të shkojmë. Pakistan, pse jo, në Izrael. Vetëm të jemi të vetëdijshëm, mjaft na i ndrove trurat. Dur. Mjaft u tadhe me njerëzit. I lënë të vetmuar, pa shoqëri, pa familje. Ço atje, ço këtu. Mjaft i keqtrajtove njerëzit. Dur. Hiqesh si i pafajshëm, se është Leta dhe Apre. Unë them që jemi shumë sedër dhe nuk e ke, ke marrë dy persona, Letën dhe Aplen. Ata janë fut, janë të futur që futen, s'çajmë në kokë. Nuk i vjen turp. Ke marrë dy persona që s'i vjen turp që të përdor, t'i përdorësh me trurin tënd. Se ti ke sedër nuk arrin dot. Pa ama sedrën tënde e ke përdorur në kompjuter, në aparatura, se aty nuk dukesh. Mjaft i ndrove trurat. Mjaft i ndave nga shoqëria njerëzit, qoftë indianët, qoftë serbët, qoftë Kosovën, qoftë shqiptarët, qoftë amerikanët, etj etj. Mjaft i shkatërrove njerëzit, i largon nga shoqëria e tyre, nga puna e tyre, nga jeta e tyre. I keqtrajton jashtë mase njerëzit. Është gjëja më e shëmtuar që bën.